pikrisht me të në studio. Luta, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhe dashur. Mirë se gjeta. Të falenderoj që je bashkë me neve në studio, është knaci të kemë këtu. Gjithashtu. Ja të lutem. Po ulem këtu edhe unë pranë jush. Teuta, fillimisht më thuaj si shkoi dje organizimi. Organizimi ka shkuar relativisht mirë. Ishte organizim nga Komuna e Drenasit, Drejtorati i Kulturës, në bashkëpunim me karvanin e shkrimtarëve për fëmijë Agim Deva. Dhe në fakt i gjithë ky organizim mbahet në emër të babai tuaj tashmë të ndjerë. Si ndihesh sot që organizohet ky organizim? Është më të vërtetë një përjetim i mirë, domethënë për arsye letrare, që është një motivim për krijuesit e rinj të mirën me shkrime, sidomos për fëmijët, por gjithashtu edhe për shkak se është në ndërim të Ymer Elshanit, sepse ai e filloi këtë manifestim në vitet 94-95 bashkë me disa shkrimtarë tjerë. Në fakt, Teuta, ju keni përjetu shumë, për çka do të mundohemi të flasim sot, për aqë sa ju mundeni me përbalu, por mua më vështypje fakti, pëse gjithmonë keni zgjedh me qenë prapa, me heshtë, mës me u deklaru, mës me dalë publikisht me rëfy drejt asaj që ju keni përjetu. Po ndoshta në fillim ka qenë dhimbje e madhe, do të thonë, më është dashur të kohë, të forcohem si njëri. Pastaj në vitet e para të pas luftës, unë jam marrë me dorëshkrimet e prindit. Ymer Elshani ka lënë shumë dorëshkrime pas vetës, sepse nuk ishte mundësi të votante në ato vitet e fundit para luftës. Kështu që unë ato vite i kam kalu duke u marrë me përgatitjen e dorëshkrimeve. Plot 11 vepra i kemi botuar më njëherë pas luftës, ne i familjarët, unë bashkë me vëllezërit e Ymerit, dhe pastaj fillova familjen, fëmija vegjel, si dhe në gjdo herë kam menduar që në këto procese, në këto gjëra do të mirët shoqëria, shteti, unë kam qenë, do më thonë, vetë personi familjes, kështu që nuk kam dashur të involvohem shumë në për procese ndryshme, por në bas një kohë gjatë e pashë që është e drejtë, është e mirë edhe unë të bëhem pjesë e këtyre proceseve, si për nga veprat letrare, po ashtu edhe nga procesi padis për këtë masakër që është bërë në Poklek. Edhe, do më thonë, tash kam një forcë pak më ndryshe dhe besoj që do të vazhdoj me këto misione që ja kam vënë vetës. Sa e ke ndjerë obligim, ndoshta, me që u derin fund një krimtari të ti që e kishte njësur për fati deshe që mos ta përvëndoj i gjallë? Është krenari i spari ta ndje këtë mision, por gjithashtu edhe obligim një herësh, kështu që, do më thënë, e bëj me plot energji, me plot pasion. Është një mision shumë madhështor dhe pa asë një hezitim, do më thënë, i kushtoj kohë kësaj veprimtarie të prindit me gjitha forca që i kam. Teuta, sigurisht unë do të provoj të kaloj në periudhat të ndryshme kohore, aqë sa ju përballoni, nëse nuk përballoni mundeni edhe me ndërprej në rrethonat caktuar, ndihu tamam e lirë në këtë aspekt, sepse e kuptoj që nuk është e lehtë emocionalisht. Po kthehemi pak në vitet 99, në fakt në vitin 99, kur ju edhe humbët familjen në masakrën e cila u mbajt atëherë. U krye në fakt ndaj popullit në aso kohë. Si mbjetu atjo? Unë isha në Prishtinë në atë kohë, isha në studime në atë kohë, do më thanë, edhe nuk ishte edhe studime, po ashtu që mbeta në Prishtinë, dhe nga Prishtina si shumë qytetarë tjerë, u detyruam të shkonim në Maqedoni për mes ati trenit të famshëm që nga dërgoj në Blacë. Aty kaluam të kampi refugjatëve në Maqedoni, pastaj në një familje shqiptare, familja ime mbeti në fshat. Ata ishin, ne jemi nga fshati Korotice, ollët e komunës të Drenasit, dhe ishin shpërnguar për shkak të rreziqeve në një fshat tjetër që quhet Pokleku i Vjetër. Aty dhe ishin të pozicionuar për disa ditë, tentuan të shkonin në Drenas në 17 prill. Policia serbe nuk i lejoj, i ktheu prap në Poklekun e Vjetër. Nga aty, si shumë familje tjera, hyrën në një shtëpi, është shtëpia Sinan Muqollit, a i e hafi derën atë ditë edhe për familjen time. Ishin plot 53 civil që hynën në atë shtëpi të srehojnë, sepse ishte një ditë me shi.
dhe domethënë secili duhet të jente dikon. Familja ime hyri në atë shtëpi në një dhomë ku kishte shumë civil, kishte fëmijë nga mosha 6 muajshe deri në mosha të pjekura, gra, fëmijë, babai im dhe sinani ishin më të moshuarit në atë dhomë. Policia I nxori nga aty, I numëroi të gjithë civilët, I ktheu prapë në dhomë, I merr Elshanin, prindin tim dhe Sinan Muqollin, zotin e shtëpisë, I nxorën prapë jashtë dhe disa metra larg shtëpisë I ekzekutuan me një herë. Mm-hmm. Pastaj policët u kthyen në atë dhomë dhe hodhën bomba. Pastaj filluan të vrasin, të ekzekutojnë të gjithë civilët. Aty ka shpëtuar Elhem e Muqolli, e cila, sa po janë hedhur bombat, ka kërcyrë nga dritarja, sepse ka qëlluar afër dritarës. Mm-hmm. Dhe ajo është sot dëshmitare e gjallë. Po ashtu, mbasi ekzekutuan të gjithë, apo menduan që I ekzekutuan të gjithë, policët dolën nga ajo dhomë për të shkur të marrin mjetën djegëse, që do më thonë të djegin ku foma të humbin gjurmët. Në atë kohë, kemi 5 civil që kanë shpëtuar, falë trupave tjerë që I kanë mbuluar, dhe ata sot I kemi dëshmitar, njëri nga ta për shkak të moshës ka vdekur, por I kemi domethënë disa dëshmitar që janë të gatshëm të dëshmojnë çka kanë parë me sytë e tyre. Kur e kuptuat ju për ata që kishte ndodhur? Atë mbrëmje, me njëherë domethënë ishin lajme që I ndëgjonin, isha në Maqedoni dhe ashtu e ndëgjova në televizion. E dinit sakt që është edhe familja juaj në mjesin e tyre? Po, përmend emri me Elshanit, po përmend domethënë si shkrimtar, si një emër që ishte I njohur. Isha me shpresë se ndoshta jo të gjithë kanë shkuar. Por cila ishte ndjesia e asaj nate? Po, çdo herë ekziston një shpresë, çdo herë të mban diçka, domethënë në rastet më famkeqe, asnjëherë shpresa nuk vdes. Kjo është shumë e vërtetë, domethënë. Nga me kalim të kohës u kuptua çdo gjë. Mbas se ne filloi një shpresë tjetër që do të mirëm me dëshkrimet e prindit, do të vazhdoj rrugën e ti për hirë të tyre, do të jem zëri tyre, në gjithmonë një shpresë e re lindi që unë të mos dorëzohëm. Dhe sigurisht gjithmonë shpresa, thonë ju pashka zbëdhjes e fundit, për ku e gjetët forcën të ut? Forca është, kur mbetësh e vetme, do më thanë, është një pikë që të mbanë, që duhet vazhdosh për hirë tyre. Ajo që ka ndodhë nuk kthehet mbrapa. Dhe mbetësh ti që të vazhdosh. Sidomos kur e ke një prind shkrimtar për fëmijë, e kanë vrarë shkrimtarin për fëmijë, ajo t'jep fort shumë. Dhe më prindi, gjenit, vazhdosh gjakun e tyre, gjitha këto gjëra të ndihmojnë. Dhe sigurisht misioni është ai që të mban të fortë dhe të gjallë për gjithmonë. Por te uta sigurisht jeta vazhdon, ju e thatë që nuk ka kthim mbrapa. Në cilën kohë u kthyet ju më pas në Kosovë? Në Kosovë, domethënë nga Maqedonia kam emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje jam edhe sot. Pastaj pas një viti jam kthyer në Kosovë. Domethënë nga ajo kohë çdo vit paktën një herë, dy herë jam në Kosovë. Qysh ishte përballja e parë? Përballja e parë ishte shumë e vështirë. Shumë e vështirë, shumë. Jashtëzakonisht e vështirë. Ishte edhe gjyshi i babait. Babai do më thë ishte gjallë. U dashke do më thënë nga një herë edhe për të tjere të bëshe fort. Po unë me fillim e kam marrë atë vendim që t'jem do më thënë të vazhdoj pa u dorëzuar, kështu që pa marrë parasysh që dhimbja është aty, asnjëherë nuk jam lëkundur me gjatë këtij rrugtimi. Ju shkuat në një vend të largët siç është Amerika, por megjithatë vazhduat shkollimin, u angazhuat, u punësuat, po, edhe u aktivizuat në fakt në jetën edhe në shoqërinë atje. Po, patjetër, atje kam filluar të punoj, jam kimiste diplomuar nga Universiteti i Prishtinës dhe atje punoj si inxhinier e kimisë. Domethënë në krahas këtyre kam krijuar familjen, kam 4 fëmijë. Një jetë normale, plus angazhimet që I kam këndej, dhe më thonë është një jetë shumë normale, me që thatë e ngarkuar, por shumë adhështore. Është shumë e vërtetë tashmë tepër fakti që ju gëzoni tashmë epitetin e nënës, por thatë që vini shumë shpesh në Kosovë, pos që vini për vizita, sigurisht keni edhe angazhimet të tjera, si që është edhe organizimi më branqo. Pa tjetër, zakonisht në muajnë prilë është për vjetorit, ashtë në ditën e diel, me 7 prill është për vjetorin 23.
dhe zakonisht mundohem të jem këtu e pranishme, të jem afër familjarëve, prindjem ka motra, vëllezër, ju ndihmon shumë edhe atyre kur jam prezent. Unë sofra poetike është një tjetër arsye që kam dëshirë të jem këtu në prill. Tash kam filluar edhe disa nisma tjera që lidhen me shtëpinë e shkrimtarit Ymer Elshani. Domethënë aja është shtuar edhe ajo pikë, ajo mision tash. Pikërisht unë këtu edhe deshta me undalte uta sepse vendimet që ju keni marr është ndoshta jo i lehtë në aspektin emocional, por megjithatë ju tashmë e keni bërë, e keni marr vendimin që shtëpinë ku jeni rritur, ku keni lindur në fakt e jeni rritur, e keni kaluar një pjesë të madhe të jetës bashkë me vëllezërit, nënën dhe babain, ta shndroni në muze, ta ktheni në muze. Si erdhë deri te ky vendim? Po kjo ishte çdo herë një ide ime, ja. Domethënë është shumë vështirë ta shoh atë shtëpi sot ashtu si është, e pabanueshme. Edhe por të njëjtën kohë i kuptoj vlerat e rujtjes së objekteve të tilla, kështu që gjithmonë jam duhet i ruaj ato gjëra që kanë mbetë në shtëpi, sepse ka ekzistuar një ide në mendjen time që ndoshta do të vijë një kohë kur kjo shtëpi do të bëhet e rëndësishme për institucionet që ta ruajnë dhe ta hapin për vizitorë si një fakt lufte, si një qendër kulturore për të rinjt në të ardhmen, për shumë, domthonë për shumë arsye. Sa gjete bashkëpunim edhe institucional për një vendim të kaq të rëndësishëm që ju e keni marrë? Bashkëpunimi, domethënë, është pak i ngadalshëm, por tash ka kohëve të fundit ka hapa konkret. Është marrë një vendim nga Ministria e Kulturës, objekti është marrë në mbrojtje institucionale. Tash sa jam këtu në Kosovë, kam edhe vizita të Ministria e Kulturës për ta parë procedurat si do të shkojnë, çfarë duhet të jem edhe unë pjesë e këtij procesi. Dhe besoj që do të kaloj mirë ky proces, por kur si ende nuk i di të gjitha detajet, mirë po në do t'jem pjesë e këti procesi. Por, të uta, pësi kishtë më shumë rëndësi që këtë shtëpi të këtheni, të shëndroni në muze, më shumë se sa fakti të këtheni një shtëpi banime dhe të vini sa do që mundeni nga Amerika për t'jetu aty, për t'i këthy kujtimet e fëmiris që i ke pasë dhe gjithë shka tjetër? Po, ndoshta si e rritur në një familje krijuesish, duke njohur vlerat artistike, duke njohur vlerat letrare, po ashtu kam pasur mundësi të udhëtoj në shumë vende të botës, kam parë shumë muze të ndryshëm. Gjitha këto më kanë dhënë një farë vullneti që kjo shtëpi duhet të jetë një e ruajtme për vizitorë. Do të thonë ka shumë rëndësi që kjo shtëpi të ruhet, të jetë më shumë se një shtëpi banimi. Këto gjitha më kanë shtyrë që kjo gjithmonë ka qenë një ide imja. Nga një herë dhe i kam befasuar njerëz kur ju kam treguar për këtë ide, mirë po mendoj që duhet bëhet në mënyrë shtetërore me institucione, sepse nuk është vetëm për mua, ndoshta po më spaku është për mua, por është për gjeneratat e reja. Aty kjo shtëpi do të vizitohet nga nxënësit gjeneratë mbas gjenerate, ta shohin ku ka jetuar poeti, ku ka shkruar për ta dhe fatin e tij tragjik. Është shumë emocionuese realisht kjo që po deklaroni dhe po thoni. Po du pak me undalë edhe tek ky libër Vargjet e jetës që në fakt ju jeni autore. Po, cila ka qenë periudha që ju keni shkruar për Vargjet e jetës? Këtë libër rastësisht e mora me vete sepse nuk pata libra tjera për momentin. Me dëshirë do të kisha sjellë disa libra të prindit, po nuk pata sot asnjë me vete. Kështu që tash të paktën një libër ta sjell. Gjatë kohës pandemis, isha duke punuar nga shtëpia për shkak do më thënë të rrethana dhe asë njëherë fort nuk e kam provuar pjesën e shkrimit edhe pse besoj është në gjenin tim. Ashtu me erdhi ideja, do shta dhe pak edhe me inkurajim nga disa miq që ta provoj, do shta del diqka e bukur dhe stili im është shkruaj shkurt, do më vargje nga një strofë ashtu, po zakonisht me disa tema interesante, këtu përfshihet. Po përmes këtyre vargjeve, çfarë rrëfimesh të jetës na kjo libër përshkruan jetën time, popullin tim, heronjet tonë dhe jetën në përgjithësi, duke përfshirë dashurinë. Domethënë është vargjet e jetës, përfshin një cikël që është mbi mua, për mua,
për të gjithë. Duke qenë se u përmend prilli dhe duke qenë se të dielën është përvjetori i rënjes anëtarëve të familjes, pa prill qenë ka një prej këtyre shkrimeve që ke sjell, jap prillin të na kthehet shkrimtari. Vargu i poetit, ngushëllim kalendari. Është një prej shkrimeve që ju keni hedhë në letër. Por sa u përket shitjes e librave që ju i keni botu pas vdekjes e babait, keni gjetë bashkëpunim të mirë me në Kosovë, në fakt, duke qenë se ju sigurisht e keni bërë për lezuesit kosovar dhe shqiptar. Misioni jynë ka qenë të ruajmë ndryshkrimet, të printohen, dalin në dorën e lezuesit. Gjitha janë shpërndarë falas, në përshkollat, të shkrimtarët, të nëzëndësit, tash është botuar edhe kompleti i vej praptime Relshanit, plot 11 vëllime, në vitin 2019 është financuar nga Ministria Kulturës. Tash verën e kaluar kemi bërë edhe për zgjedhjen e poezive, proza do tjetë ajo e ardhshmja, qëlimi është të bëjmë një mini komplet, sepse 11 vëllime janë shumë të dhurohen, edhe të kushtueshme, por edhe dhe më thonë, nuk janë shumë praktike, ato janë më shumë për biblioteka, për shkolla, por kështu, dhe më thonë, për njerës të populatën, do t'ishtë mirë një mini komplet, që do kështë një përzgjedhje poezish, një përzgjedhje proz, dhe një roman të shkrimtarit. Jemi, dhe më thonë, aja është një proces që kemi tash në vazhdim. Teuta, ju përgëzoj për punën, ju përgëzoj për forcën, dhe sigurisht ju inkurajoj që të vazhdoni tutje. Ne do t'jemi dera hapur për gjitha proceset që do të ndodhin tash e tutje, jo vetëm për shtëpinë që keni vendosur tash ndroni në muze, por edhe për gjitha proceset tjera krijuese që veç do t'i ndërmerni. Shumë falinderit edhe nga ju për ftesën, mundësinë. Ishte klasi, e ishte klasi të kërasi në studio. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Do dashur mi që shkuat të vazhdoj me Florentin.